إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Gjitha hamdet dhe falendrimet I takojnë Allahu Gjalla Gjalaluhu, ashtu si që meriton ai subhanahu wa ta'ala. Selamet ja dërgojmë Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër besimtar, vetëm se kemi hyrë në pjesën e tretë të muajit mubarak të Ramazanit, apo më gjithsesht në 10 ditëshin e fundit të tij, e që me lejnë e Zotit Xhallahu Ala vetëm se po shkon dita e ditës, e që muslimani duhet që mundin më të madh përpjekjet më të mëdhaja t'i vendos kur është premia e madhe e muajit mubarak të Ramazanit, e që është në 10 ditëshin e fundit të tij. Sepse ndodh shpesh që neve në fillim mundohemi dhe përpjekemi dhe ka fund mi lodhemi bashkë atëherë kur duhet që ne t'i dham zër hala më shumë në mënyrë që ta përfundojmë garën ashtu siç I ka hije një besimtari. Për arsye se e keni pa në atletik, ata të cilët vrapojnë, ata fuqinë më të madhe e ruajnë në 10 metërshin e fundit ose 100 metërshin e fundit për t'i dhënë maksimumin me arrin në cak dhe I pari në cak. Edhe ne me kështu duhet ta kuptojmë muajin mubarak të Ramazanit, që këtë 10 ditëshin e fundit t'i dham maksimalisht në ibadet, maksimalisht në dhikr, në lexim të Kur'anit, sepse kjo është muaj I faljes. E Allahu e don faljen. E duhet me lutë Allahun Azza wa Jall që t'na falë, sepse është muaj në të cilin dështimi është shumë pak I mundur, sepse Zoti ka bërë aq shumë falje, aq shumë vepra që ta falin robin, që me dështu në Ramazan është shumë problem I madh. Sepse Allah Azza wa Jalla përmjet Resulullah në hadith e thot: "Men sama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Ai që agjeron Ramazanin me besim, duke shpresu në shpërblimet e Zotit, Allahu ja fal gjunahet e kaluara. "Men qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Ai që falet Ramazan, tërë Ramazanin falet, dhe I fal namazet e taravive, I urrin gati edhe 5 kodve. Thot Allahu Jalla wa Ala, kam ja fal gjunahet e kaluara. Men qama Ramadan imanan wa ihtisaban, me besim të plot, duke shpresu që Allahu Azza wa Jalla kam ja pranu dhe kam ja shkru sevap, Allah thot kam ja fal gjunahet e kaluara. Pastaj hadithi tjetër: "Men qama lejletel qadri imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai që falet natën e Kadrit me besim dhe duke shpresu në shpërblimet e Zotit, Allahu ka për t'ia falë gjunahet e vitit kaluar. E ne lutem me Allahun që t'jemi prej atyre besimtarëve, sepse në këtë 10 ditëshin e fundit, 10 netëshin e fundit, është nata e Kadrit, dashur. Është nata në të cilin është më e vlefshme se 1 muaj. Për këtë ka thënë Resulullah, Allahu ka një natë në këtë muaj, e cila është më mirë se 1 muaj. Kush privohet nga kjo natë, ai është privuar me të vërtetë dhe është I privuar. Kush privohet nga sevapi I saj, nga bereqeti I saj, ai është I privuar, I larguar. Prandaj ja vlen që neve këto 10 net me na shkues sikurse adet, sikurse net e kaluara, sikurse net e rëndomta, duke mos e ringjall ndjenjen që në këtë natë është nata e Kadrit, e cila vlen sa 1 muaj, vlen sa një jetë e një njeriu deri të thyrë në moshë mbi 83 vite e 5 muaj. Për një natë 83 vite e 5 muaj. Nëse një sadake jep çat natë, shkruhet sa me dhon 83 vjet ose 84 vjet. Një recat me fal në atë natë, është si me fal 84 vjet, rregullisht. E me fal 20 recate, e 30, e 50, e 60, sa të mësh falë. Sa të mësh. Me I bëj ibadet Zotit me ulut këtë natë, sepse kështu na ka mësuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam, dashur vëllezër. Sepse Allah Azza wa Jall
thot inna anzalnahu fi lejletil qadr. Ne thot e kemi zbret Kur'anin natën e Kadrit. Wa ma adraka ma lejletul qadr. E çka të mëson ty se çka është nata e Kadrit? Çka e din ti o Muhammed, çka është nata e Kadrit? Nuk e din askush për Zotin xhalla wa ala vlerën e saktë të saj dhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lejletul qadri khairun min alf shahr. Allah thot nata e Kadrit është më e vlefshme se 1000 muaj. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر. Atë natë zbret Gjibraila alayhis salam me melajke, kryetari e melajkeve. Nuk zbret ai më shpesh në tokë, vetëm natën e Kadrit zbret. Prej sikur ja kanë ndërprej shpallë Rasulullah, nuk zbret ai shpesh më në tokë. Në natën e Kadrit zbret. Dhe shikon besimtarët çka po veprojnë. Çka veprojnë me Kur'anin famlar, me këtë që e ka zbrit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo natë e bereqetshme deri në mëngjes. Në atë natë vetëm bereqeti shtohet, në atë natë vetëm bereqeti shkruhet, vetëm bereqeti do më thonë sheshohet në popull. E me ardh ai bereqet, me ardh ajo mirësi, me ardh Gjibril alayhis salam me melajket në tokë. E me na gjetë gjumi më të thellë. Ai ka hijen e muslimanit besimtar. Prandaj dashur vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është modeli ju. Kur kanë ardhur netët e fundit të Ramazanit, ka hyrë në itikaf, është mbyll në xhami kanë 10 ditë. Dhe vetëm me Zotin e tij është marrë, ka lexuar Kur'an shumë, ka bëj ibadet shumë. Ju kanë kam për ibadetit. Gjunati ka pas falëra, xhenetin e ka pas sigurt. Na as si kem gjunat e falën ndoshta. As si kem xhenetin e sigurt. Edhe gjumit dhe sabah. Rasulullah, pejgamberi i Zotit, më i dashur i Zotit, vendin më të lartë xhenet, kam t'ju kanë duke falë, duke e lyp natën e Kadrit, duke i bëj ibadet Allahut azza wa jall, sa që Aisha radhiyallahu ta'ala anha i thot ja Rasulullah, thot me ditë që është nata e Kadrit, çfarë duaje thot unë me lut Allahun? Çfarë duaje me bë? Ka thonë shpeshtoje, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, ti e falës, e dën faljen, më fal mua. A është e vështirë? O Allah, ti e falës, afuun, tuhibbul afwa, e dën faljen, falë mua. Këtë dua ka thonë, përsërite në namazin tonë, përsërite në sejdë, përsërite në lutje, përsërite këtë që shkosh rrugës, sepse ndoshta është nata e Kadrit, përsërite që Allahu azza wa jall më zbrit faljen, që mos më dështon këtë muaj. Mos më na humb bereqeti, sepse kjo natë është e veçantë. Është e veçantë sepse prej veçorive të saj natë është sepse këtë natë ka zbrit Kur'ani famlar. Fjala e Allahut azza wa jall ka zbrit. Kur'ani që ne lexojmë këtë natë ka zbrit. Kjo natë është më e vlefshme se një muaj, se një jetë e njeriu. Në këtë natë prej veçorive të saj është zëri Gjibraili alayhis salam me melajket e tjera, duke e kontrolluar Kur'anin famlar, se çfarë pozite ka në tokë, çka po veprojnë njerëzit me ta në tokë. Është natë e qetësisë, është natë e sigurisë. Allahu në të cakton vetëm se mirësi dhe bereqet. Kush privohet prej kësaj natë dhe bereqetit të saj, me të vërtetë është prej njerëzve të privuar dhe të larguar prej veçorive të kësaj natë. Gjithashtu dashur vëllezër, është ai që falet në ta. Ai që agjeron në ta me besim të plot, duke shpresuar shpërblimin tek Allahu xhalla wa ala. Allahu i lartësuar ka për t'ia falë të gjitha gjunahet e kaluara, ka prej ulemave të Islamit që thonë edhe gjunahet e mëdha. Edhe gjunahet e mëdha, ai që falet me besim plot duke besuar fort në Allahun azza wa jall, duke besuar fort që atë natë Allahu xhalla wa ala zbret bereqet, zbret falje, zbret mëshirë. Allahu xhalla wa ala ka për t'ia falë mëkatet e tij. Dashur vëllezër, prej veçorive të kësaj natë është se Allahu azza wa jall në këtë natë ka zbrit Kur'an dhe ka zbrit një sure me emrin Al-Qadr, nata e Kadrit, që do të lexohet deri në Kiamet, që ne e lexojmë. Pra, shikoni vlerën e saj. Shikoni vlerën e saj që e ka tek Allah subhanahu wa taala, dhe është nata në të cilën përcaktohen kaderet dhe çështjet e një vitit komplet, deri në vitin e ardhshëm, se çka do të ndodhë në dynja. Prandaj dashur vëllezër, a nuk ja vlen që ne ta lutsemi Allahun që o Allah, na fal në këtë natë. Sakto për neve hajër dhe mirësi deri në vitin e ardhshëm, duke lutur Allahun xhallahu ala me lutje të ndryshme që Allahu më na çojë bereqet në veten tonë, në shëndetin tonë, në
pasurinë tonë, në familjen tonë, në fëmijët tanë, në vendin tonë, në sigurinë tonë. Gjitha këto duhet me lutë Allahun xhallahu ala, mos me qenë vetëm kopratës për veten tonë. Por prej edukatës së duas është me falendru dhe me madhnu Allahun, pastaj me kërku falje për gjunoat tona, pastaj me qu salavat bi Resulullah sallallahu alaihi wasallam, pastaj me lutë Allahun azza wa jall për ato që ne na interesojnë individualisht, për veten tonë, familjen dhe fëmijët dhe pasurinë, pastaj me lutë Allahun për shoqërinë në të cilën jetojmë. Me lutë për shtetin tonë, për vendin tonë, për mirëqenie, për mirësi, për siguri, me na ruaj nga armiku. Këto janë momente që ne duhet me lutë Allahun azza wa jall. Sepse nuk mbrohet vendi vetëm duke domethënë më bë, domethënë ekonomikisht edhe ushtarakisht, po mbrohet edhe duke lutë Allahun azza wa jall. Dhe kjo është mbrojtja më e mirë. E ne lutsmi Allahun që të na mundsoj arritjen e natës së Kadrit. E lutsmi Allahun azza wa jall që këto net që kanë vetë muaj mubarak të Ramazanit, të bëjmë ibadet Allahut ashtu siç duhet. Allahu të jetë i kënaqur me neve. Në fund të Ramazanit Allahu na fal. Allahu xhallahu ala është falës e don faljen dhe inshallah taala na fal gjithë neve së bashku. Duke lutur Allahun xhallahu ala ashtu siç na ka bashkuar në këtë xhami. Na bashkojmë në xhenetin e tij. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.